shumë vende turistike. Një prej tyre është edhe Brezovica. Në Brezovicë mund të gjeni pamje të bukura natyrore, vikendisa dhe po ashtu snowboardës dhe skiator të ndryshëm. Qysh po duket dita sot? Dita sot në Brezovicë është mjaft e mirë, është shkurt, shpeshim e mjaft e mirë. Atmosfera këtu është e gjallë me plot njerëz. A mundesh më na tregu më shumë për veten? Unë jam meritorin, meritorin. Në momentin jam instruktori juaj. Ndryshe jam instruktor me profesor, jam inxhinierun, inxhinieri i jetë telefoni. Unë ndërkohë jam edhe instruktori për snowboard. Procesi i zgjedhjes së vajzave për të marrë pjesë në këtë kurs, përveç se ka qenë një gar, gjithashtu ka qenë edhe një lojë mjaft zbatice, ku është përfshirë shpërthimi i balonave, gjuajtja militare e kështu me radhë. Tet vajzat me më së shumti pik kanë pasur rastin të vinë në Brezovicë të mësojnë snowboardin me instruktorin Meriton Bubaj. Që sa kohë merresh me snowboardin? Snowboardin më vjen katërmbëdhjetë se 15 vjet. Si instruktor snowboardi vjena që 2 vjet me licencë internacionale, para kësaj edhe një 2 vjet ose. Pas kësaj eksperiencë, unë ju kisha rekomanduar të gjithëve ta mësoni snowboardin, sepse përveç se është një sport shumë zbavitës, është gjithashtu edhe shumë i dobishëm për trupin edhe të fuqizon. Unë ju rekomandoj që të vini në Brezovicë për të skuar, sepse këto janë një ndërtozat më të mira në Evropë. Unë ju rekomandoj që të mësoni snowboardin me Meritonin, për shkak se ai është një instruktor tolerant, po ashtu edhe të jap motivim.